Për shëndetje, mirë se erdhe, sot të morë. Në gjithë nga Prishtina, mi më gjithë për juve dhe gjithë të leshikusit. Pra, si që të kësut dhe juve, është një lojë për plansje mes Washingtonit dhe Bruxellit, se kush mund të qoj më përpara dialogun mes Prishtines dhe Beogradit. Aja që fërë mund të themi është se qeshtja e asociacionit të komunave është një qeshtje shumë ndjeshme, delikate, cila po përplans palet në Bruxelles dhe si që duket bisedimit e datës e 28 do të jenë të varë nga kjo temë pasi si që duket të negociatori këtyre bisedime ose i dërguri special për IBS, se pra e, diplomati Lajçak ka theksuar që do të ketë bisedime, por gjithësësi e pala Kosovare me antë kërminisit e sajë, Zotit Abdullah Hoti, ka theksuar mbrëmvonë se palet nuk mund të diskutojnë një qeshtë e cila është të mbyllu që nga vitit 2013 dhe e firmosur në vitin 2015, si që është të qeshtja e komunave me shumit serbe në Republikën e Kosovës. Pra, kjo është një dileme cila e, po e mbanë palet të drejtura, po si pas bërimeve tona më të fundit thuhët se delegacionet do të takohen, por Kosova nuk do të përfajsohet me kryminisin në saje Zotin Abdullahotit në këtë takime, pritit të shkojë koordinatori i dialogut të ishë Ministri Ashtem Skender Hyseni, i cili është emruar komë më parë si koordinator për bisedime, dhe të gjitha takimet do të zhvillohon në këtë kontekst, do të i prit i delegacioni, cili ka karakter të formatit e ekspertve, kanë theksuar bërime qeveritare nga Kriministria Kosovës, por në anë tjetër, delegacioni sërbis ka kërkuar që kjo tem, pra tema situacionit të shtrijet dhe tjetë pjesë debatit, e cila është në interes pal, të tjude, e venjer, por, e... të dhe, por... Të ludhëm të morë, ku shë ka avancuar në agendën e bisedimeve dy palë që temën e asosacionit, pala serbe, apo lapsus diplomatik i bashkimit e Europian kë? Jo, pala serbe kërkon vazhdimisht që temë asosacionit të ullit, në trojnë e tavullinë e dialogu në Bruxelles. Ata insiston që kjo temë të, të vëndosët për diskutim, por gjithësësi kjo temë e cila të në tonë të hyjnë në besedime, ajo është, qila, është shumë e dëmë për, për faktin se kjo temë është të mbyllur dhe e gjukata kushtetu në shkeljet që ka gjetur dy vide më parë, ka gjetur pra njështë e shkelje në e draft të programin në cilë është para parë që, që, është para parë të këtë kjo asociacion, pra shkeljet të cilat gjukata kushtetuse ka kërkuar të ripet statusi për herë të dytë dhe të ketë një statusi ri, cilë duhet të largoj këtë shkelje pasi bien ndesh me ligjet e brendshme, duke përfshirë këtu dhe kushtetutën vend, e vendit, duke krijuar një shtresë të tretë të qeverisë se cila mund të ketë karakter edhe të një të një autonomie apo mund të themi edhe më gjerë, e cila mund të shkatërrojë komplet të konstelacionin e shtetit të Republikës së Kosovës. Sëto janë gjithet që janë nga gjithet nga por të kthejmi të këtë takimi njësëtet e që njësëtet e pra... Serbia të nëtonë që të këtë, këtë dokumente të afrojnë, të avolinë dhe të diskotojnë. Kjo është kondështuar dhe po përvartën të kondështuar të fuqishëm nga kërëj dhe i cili është pojprinë bisedimet të tani, Abdullah Huti, pasi ka theksuar se ne e kemi të mbyllur këte, jemi të interesuar për dialogu në Bruxelles pasi është qështë që të më mërëndësisa të gjike, por jo për tema cilë është kaluar dhe është në vëzhgjime në gjukatës kushtetuse. Ndërkoshtë që shtatorën ka qëri muaj shumë intensiv për diplomacin, vim të këqështjet brënda shpis të këzhedja e presidentit të morë, uh, presidentit të rritë Kosovës. Si pas qëve të ezekutivit, presidentit nuk mund të zgjidh vetë, vetëm koalicioni qeverisës pa përfshirin e gjithë spektrit politika, përra. Ja? Sigurisht, tema e zgjidh se presidentit mund të nëzis një debat të ashë, për pas që në bazë në nëzionëve që kemi pra e gjukat të kushtetuse, me 28 të tërë që muaj që do të vijë do të japin vendimin pro apo kundër të ngritjes së akt akuzës për presidentin e Hashim Thaçi dhe kryetarin e Partisë Demokratike Kadri Veseli. Këto janë informacionet e fundit që vinë nga gjykata e Supremë, nga gjykata speciale në Hag, pasi do të përmbushet koha pra në këtë afat dhe në qoftë se do të ketë një akt akuzë për presidentin Thaçi, atëherë presidenti duhet, siç ka deklaruar dhe mbrëm vonë në një debat televiziv që ishte për herë të parë pas disa muajsh këtu në Prishtinë, ka thënë që unë mirë do të largohem nga po do të jap dorëheqje dhe kjo shkakton pra një një krizë tjetër, e cilën siç e ka theksuar edhe kryeministri e në një, një deklaratë të se ka theksuar se, se ne nuk mund ta zgjidhim vetëm sepse siç duket te presidenti i vendit duhet të ketë një konsensus më të madh për të siguruar vota, pasi duhet një një është mënyra zgjidhjes së presidentit është specifik këtu në Prishtinë për faktin që dhe në qovë se nuk duen të të dy votat që parashekon ligji, pra po du tjetë korumin e saldo në kuvenet për të zgjedhur presidenti, pra votat du të bashkohen për opozit dhe opozit për një post. Por ajo garë për presidentin është të fuqishme për faktin se në këtë garë ka më shumë se dy muaj që ka hyrë të një ishkë kërë ministra Musha Adinaj dhe po kërkon me në nga partneri koalicionit të lidhja dhe mërëtikë Kosovës që të propozohet për një postë të tillë, por gjithsesi nga nga LDK-ja ka marrë një ka marrë, do të thonë deri tani nuk ka marrë një përgjigje pozitive për faktin pasi e, kjo nuk varet edhe nga partia e Isa Mustafës, pasi nuk kanë votat për të zgjedhur një president të parakoshëm në raste se konfirmohet akt akuza ndaj presidentit Thaçi. Me qartë. Ndërkohë, një pyetje të fundit kisha të marr ka pasur një arrestim të një ish luftëtarit të uçk zoti Mustafa ka mbështetur nëse nuk gaboj. Çështja është që Arrestimi i personave të tjilë për veprimi që pengojnë drecin, ishte akuza. Që shtë e asha, ka zgjallur një përshtjelim edhe në nivel diplomatike, edhe në nivel politik të konsumit brëndshëm në Prishtinë? Sigurisht arrestimet janë është kryer dje në mëngjes kur siç duhet te Salim Mustafa ka qenë njëri e ka qenë në shefi i inteligjencës e, ish shefi i inteligjencës së Forcave të Armatosë të Republikës së Kosovës dhe njëri prej luftëtarëve të zonës së operative të Llapit, pra siç duket arrestimi nuk është kryer nga policia e Kosovës, por është është realizuar, ekzekutuar nga policia Uleksit e cila vazhdon të ketë mandat pra ekzekutiv selektues këtu në Prishtinë dhe të gjitha procedurat janë kaluar nga kjo polici dhe nuk ka pasur as asistencë nga policia Kosovës që hmm. atë kohë se arestimit dhe, dhe, dhe marit se ti në shtepin e ti ku jeton të këtu në vëri në vëri e lindje të pështinës pra në lagjën e ti në lagjën e afer spitalit që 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 në atë lagjë është ekzekutuar kjo arestim dhe e në orë të mëngjesit është njësur drejt hangës si pas proceduarve të parapar nga gjukata speciale pra e gjë ndërko, e si që është bërë ditur nga gjukata speciale, e gjatë këti mujë dhe mujë të tërë, do të kjetë arësimit e tjera, të zyrtarve të tjera, të përfajsuzet e lartë, të shtabit e përgjithshem të ishë u shtërisë ish, të rimtarë të Kosovës, të cilat të akuzohen, pra si që thot në raportin, një, një, si pas një akuz, që është dërtuar nga raportin dikë martë në vitin 2012, për krime lufte, dhe krime, kru, krime lufte gjatë kësaj prihudhe, kë, që të duhet të kë, me serbet. Por, në anën tjetër, si që kjo gjukate duhet të thejnë praktikisht, e gjukate selektive për faktin se nuk gjukon në krimet e kryur nga serbet në Republikën e Kosovës, gjatë luftës 98-99 dhe gjenocidi që kanë kryur këto forca në, në Kosovë. Zoni Tomori, këthemi pak marveshjes mes Kosovës e Sërbis në Washington. Ka analistë të cilët e quajnë shumë të disfavorshme këtë marveshje, përsa e takon përfitimeve që ka Kosova, duke qënë se Beograd ishtë ndrojt një qëndër ekonomike, dhe duke qënë se ndoshta Kosova mere dhe trajtë e një krahine, jo më republike, janë analiza gjithmona. Vashdo në ta ketë kjo marveshje mbështetjen e të gjithë spektrit politik dhe cilë është argumenti kundërshtarve të ksaj marveshje, nëse ka të tilë edhe zyrtarisht. E sigurishtë marveshja ka pasur edhe është du të themi një fakt që është mirë pritur, pra është mirë pritur, por e, e, marveshja ka dhe skepticizme e saj, duke përfshirë këtu e zërat më të fëqishën për këtë marveshje dhe, dhe humbjet në këtë marveshje, ose e, e, e ka pasur partia e Albin Kurtit, ku vetë të kreju kësaj parti, zotë e Albin Kurtit, ka thënë që ka dështu, sa i duke vend theksin e marveshën saj përket të, saj përket pra liqenit të, ujmanit apo tani vendime siç pritet të të ketë një emër të ri, siç po theksohet nga mbrëm, pra kur siç duket këtë licencë do të vetë emri i presidentit Trump, siç është që, që ka theksuar edhe i dërguari special i ambasadori Granell, por gjithsesi këto bisedë do të shifet tani implementimi i kësaj marrëveshje për faktin se gjatësia ose investimit e përbasha prekin disa segmentet të cilat kanë përben në infrastrukturën, kërësisht ne duhet të themi se autostrada kombit i cilat vazhdo në rrugën i brajnë mërugova është ndërprer vetëm 15 km pa më rritën e verite e verite të rëplikës Kosovës pra në mërdarë, ko është pika kërësore transitore cila mund të këthejt një pik shumë fëqish e burimit që lidhe mërdarën me dursin pra dhe mund të ashtë nërojnë ose portet e shëngjini dhe dursin mund të ashtë nërojnë në në shumë të rëndësishme jo vetëm për jugun e Serbisë, por edhe për pjesën për pjesën jugore të Hungarisë dhe të tjera që e kanë të detyruar daljen e det. Dhe kjo në pas të këtyre investimeve thuhet se portat tona mund të krijojnë mund të krijojnë dhe mund të jetë një shans i mirë për të zbatuar ose për çarkullimin e mallrave, duke për fshirë këtu edhe në qoftë se investohet dhe hekurudha, e cila është para parë që të ketë një hekurudhë nga miloti, e cila në prezencë e cila mund të bëhet dhe zinxhiri e hekurudhave mes vendeve këtu të lindjes ose lindjes së mesme. Zoti Avdiev, faleminderit shumë dhe ju urojmë ditë të mbar. Faleminderit ditë të mbar. Gjithashtu punë të mbar.